Pas krizës humanitare të ndodhur në Afganistan, vendi ynë pritet që brenda kësaj jave të strehojë rreth 250 afganë. Këtë të hënë, u mësua se strehimi tyre do të bëhet në konviktet pranë qytetit studenti dhe në strukturat të veçanta në Durrës. Studentët kanë marrë urdhër të largohen nga konviktet brenda ditës, pasi dhomat e tyre do të shërbejnë si vende pritëse për afganët. Ky vendim ishte i papritur për studentet, të cilat të gjendura nën presion psikologjik kanë njoftuar efektivët e policisë për të larguar stafin mediatik. Një studente shprehet se është e shokuar nga lajmi, pasi sapo është kthyer nga puna, i është kërkuar të mbledh sendet e saj dhe të largohet drejt një konvikti tjetër. Nuk dihet nëse konviktet kanë kapacitet të mjaftueshëm për studentet e lëna në rrugë. Sa dola nga puna unë, më thanë, do më thanë, sa vajta për në dhomë, më thanë që ti duhet të shkosh tek 90-a. Nuk keni pasur njofti me parë? Jo, fare. Thishtë kalim si kam pati diçka sot në internet, në Instagram më sakt, po nuk është si besoja në fakt, tani u përballa me këtë realitetin. Kanë kapacitet konviktet? Në fakt nuk e di, nuk është se s'kam pas lajm as njoftime fare, nuk e di fare dhe gocat janë realisht shumë të shqetësuara për këtë. Ku do shkoni tani? Mua më thanë të vija këtu te 90-a. Duhet ta zbraz dhomën tani direkt, domethënë brenda ditës. Jeni të friksuar në momentin që do vinë edhe afganët që do strehohen në disa vende të caktuara? Në fakt, sigurisht që po, si jam e sigurt se edhe po të ishim ne në një vend tjetër jashtë, ku dion, tani del sikur po na braktis shteti, kështu i bie. Po, s'kemi që bëjmë. Tani... Si pas informacioneve që Syri Televizion ka arritur të grumbulloj, mësohet se konviktet në të cila do të akomodohen afganët janë godina numër 2, 7, 8, 24 dhe 25, ndërsa studentet e dala nga këto konvikte do të strehohen në godinat numër 9 dhe 10.